Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek disa tematika të ndjeshme, teje të prekshme dhe njëkohësisht delikate për sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Do të analizojmë atë nga disa këndvështrime. Në pjesën e parë do të diskutojmë këndvështrimin e Republikës së Serbisë në raport me dialogun me Kosovën dhe qëndrimin e Beogradit zyrtar ndaj fuqisë të mëdha. Për ta bërë këtë bisedë, un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Beogradi të jetë ish presidenti i Asamblesë së Vojvodinës, kryetari i nderit i Lidhjes Social-Demokrate të Vojvodinës, ish deputeti i Parlamentit të Republikës së Serbisë dhe aktualisht njëri prej opinionistëve më të njohur dhe më të respektuar në Serbi, zoti Nenad Çanak. Zoti Çanak, të falenderoj sinqerisht që gjete kohë për të bashkëbiseduar në Balkan Talks. Jeni të mirë pritur. Zoti Çanak, në një zhvillim të orëve të fundit, më tërhoqi vëmendjen një deklaratë e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, dhe kryetarja e delegacionit të Bashkimit Evropian në Serbi, Emanuele Gjufre, të cilët shprehen që definitivisht Republika e Serbisë po orientohet drejt perëndimit. Si e vlerësoni ju këto dy deklarata nga këto dy autoritete? I think that that is a little bit premature statement. Mendoj se është paksa e parakoshme si deklaratë. Është e vërtetë që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i di se cilat janë gjërat e rëndësishme. Së pari se rusët nuk flasin, nuk falin dhe se do ta vrasin nëse ai shkon drejt perëndimit. Dhe në anën tjetër, ai e di se Serbia ka mbi 70% të shkëmbimeve tregtare me vendet e Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara. Ndaj ai e di shumë mirë East to west, se ati duhet të lëviz të zhvendoset nga lindja drejt perëndimit, por i druhet edhe qëndrimi të Rusisë në Kombet e Bashkuara. Pra, ky është koncepti i dy karigeve dhe Vučić po e luan këtë lojë të dyfisht prej më shumë se një dekade. Pikërisht, zoti Çanak, doja që ti analizonim për hir të audiencës së konsiderueshme që na ndjek të dyja këto këmbë të karigës. Duket sikur kohët e fundit raportet mes presidentit Vučić, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë dhe Francës duken të përmirësuara, duke marrë shkas edhe nga vizitat e kancelarit Scholz, presidentit Macron dhe ndihmës sekretarit amerikan për energjetikën, dhe të tre nënshkruan marrëveshje shumë të rëndësishme ekonomike, energjetike dhe ushtarake. Si e vlerësoni ju këtë lojë apo këtë dimension të qasjes së presidentit Vučić ndaj perëndimit? This very moment Vučić is very wisely në këtë moment Vučić është i vetëdijshëm se Serbia është një vend tërheqës për shkak të litiumit. Dhe minera e litiumit ka qenë në fokus të vëmendjes në Serbi në ditët e fundit. Grupet të ndryshme po organizojnë protesta kundër nxjerrjes së litiumit në Serbi, por prapaksaj është natyrisht influenca ruse. Rusia po e përdor këtë frikë të opozitës se nxjerrja e litiumit mund të shkatërrojë ekosistemin e Serbisë në zonën Jada.
Nga ana tjetër, Rusia po e paralajmëron në mënyrë direkte Vučić se nëse ai vazhdon me këtë qasje drejt perëndimit, atëherë do t'i motivoj më shumë njerëz në Serbi që të ngrihen kundër regjimit. Gjë që e bën përmes pronave të kishës në Malin e Zi vite më parë. Ndaj Vučić ndodhet me dy zjarreve. Ai po përpiqet të bëjë një marrëveshje me Francën për blerjen e avionëve luftarak, dhe nga ana tjetër fulfill Germany needs for që të përmbush nevojat e Gjermanisë për litium, make some underground deals with Russia, dhe nga ana tjetër të bëj disa marrëveshje të fshehta me Rusinë, duke dërguar atje Aleksandar Vulin to meet figura të rëndësishme të politikës serbe si Aleksandar Vulin, që është takuar me presidentin Putin. Pra, në thelb, kjo është ajo që po ndodh, por nuk do të zgjas shumë. Ju thoni, Zoti Çanak, se kjo gjendje në të cilën po manovron, apo kjo hapësirë në të cilën po manovron presidenti Vučić, duket sikur po ngushtohet për herë e më tepër. Në këndvështrimin tuaj, çfarë vendimi do të marë presidenti Vučić për sa i përket trysnisë që po ushtrohet nga të dyja palët, nga lindja dhe nga perëndimi? Nga do të orientohet ai? He is a very wise politician, you know. Ai është një politikan inteligjent. Ai i vonon vendimet dhe i delegon ato për në të ardhmen. Ndaj kërkimet për litium nuk do të nisin para 4 ose 5 vjetësh. Dorëzimi i avionëve luftarak nga Franca do të kërkojë kohën e vetë. You'll have dhe nga ana tjetër elections in United States. Kemi zgjedhje të Shteteve të Bashkuara dhe do të jetë një situatë më e qartë se në cilën anë administrata amerikane do të anoj në konfliktin Rusi-Ukrainë. Në anën tjetër, Rusia nuk mund t'i bëj ballë kësaj lufte për një kohë shumë të gjatë, pasi tani është e qartë se ka vija të kuqe dhe kërcënimet për përdorimin e armëve bërthamore janë një retorikë boshe. Ndërkohë që perëndimi mbështet lirinë dhe sovranitetin e Ukrainës. Në këto rrethana, Vučić po i shtyn vendimet për këto çështje të rëndësishme në të ardhmen, duke ja lënë ato dikujt tjetër në dorë. Zoti Çanak, për të kaluar tek një moment i rëndësishëm, u mbush një vit nga kryerja e sulmit terrorist të para ushtarakëve serb në Banjsk. Ajo që më bën përshtypje është ndoshta një heshtje e plot në Serbi për sa i përket një hetimi të thellë dhe të plot për sa i përket asaj që ka ndodhi, ndërkohë që presioni ndërkombëtar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca dhe aleatët e tjerë kërkojnë pikërisht këtë, një hetim të thellë dhe të plot për atë që ka ndodhi në Banjsk, apo më saktë për zgjidhjen komandues që organizoi, që ideoi dhe organizoi sulmin terrorist në Banjsk në shtator të vitit të kaluar. I think that it is not a pressure only on Kosovo's side. Nuk besoj se kemi presion vetëm në anën e Kosovës. Pressure on someone who is not following presionin e shoh si ushtrim
ndaj dikujt që nuk plotson kërkesat e vendeve perëndimore për të përballur me problemet e brendshme të Kosovës. Në anën tjetër, presioni ndaj Vučić nuk është shumë i dukshëm, por nëse shohim rezultatet, të cilat janë, të cilat tregojnë se raste si ai i Banskës nuk duhet të ndodhin. Pavarësisht refuzimit për të dorëzuar organizatorin e sulmit Milan Radojčić Prishtinës, por nga ana tjetër po ngrihet zëri ndaj ndryshimit të strukturës së pushtetit në veri të Kosovës. Askush nuk e ka kthyer në problem, sepse për faktin që po ndryshohen emrat e qyteteve, targave dhe objekteve të tjera. Mendoj se është një çmim që Vučić po e paguan për shkak të Banskës. Mendoj se operacioni i pasuksesshëm i Banskës of North Kosovo and now vullosi të ardhmen e Kosovës dhe tani çdo ide për ndarjen e veriut të Kosovës apo ekzistencës së ndonjë institucioni serb në veri të Kosovës është një çështje e mbyllur. Sa i takon qeverisë së Prishtinës, mendoj se është nën presion për shkak të shpejtësisë për mes të cilës po i bën veprimet e saj. Nuk duhet të harojmë se vitin e ardhshëm në Kosovë do të ketë zgjedhje dhe mendoj se kjo është arsyeja pse Perëndimi kërkon që gjërat të ecin pak më me ngadalë. Zoti Çanak, ju a besoni që Perëndimi, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca dhe latët e tjerë, po tregojnë shumë tolerant ndaj presidentit Vučić, pavarësisht se çka bën ai në jetën e brendshme politike, apo dhe ngjarjeve të tilla të shumë të shëmtuara si agresioni i para një viti në Banjsk, ndërkohë që po ushtron shumë më shumë trysni dhe presion ndaj kryeministrit Kurti, i cili po shtrin sovranitetin brenda gjithë territorit të Republikës së Pavarur të Kosovës. To be very precise. Për të qenë sakt, that is a very pragmatic politics. Është një politikë shumë pragmatike ajo e Perëndimit. Ata janë treguar të butë ndaj Vučić, sepse kanë në mendje mundësinë e Vučić që ta kthej politikën e tij drejt Putinit, dhe askush nuk do që të ketë unsinkable aeroplane carrier in the heart of Europe. Një aeroplan bajtëse ruse në zemër të Evropës. Vučić, all these things which are happening in Serbia, including ata mund të jenë diminishing of freedom of press. Kundër Vučić sa i takon për disa gjëra që i takon politikës së brendshme, si rënje së lirisë të drejtave të njeriut, por nga ana tjetër Prishtina e kryeministrit Kurti nuk mund të kthehet nga lindja dhe e ka të pamundur të gjejë aliat të tjerë përveç Shteteve të Bashkuara. Ndaj Brukseli mendon se mund të ushtrojë një presion më të madh ndaj Prishtinës. Kjo besoj se është arsyeja pse bëhet
po ndërhyjnë në situatën e brendshme të Kosovës, por jo në atë të brendshme të Serbisë. Zoti Çanak, doja t'ju pyesja për sa i përket përshtypjes që ka krijuar në qarqet politike në Serbi, këto jo vetëm veprimet e Zotit Kurti për shtrirjen e sovranitetit në veriun e Kosovës që ju i komentuat, por njëkohësisht doja opinionin tuaj edhe për sa i përket këtyre përplasjeve që ka kryeministri Kurti me kancelaritë qendrore, të cilat shprehen të shqetësuara apo të irrituara për sa i përket mungesës së konsultimit me ta përpara se të ndërmerren veprime që gjithsesi janë tejet ligjore. Nobody is questioning actions of Prime Minister Kurti legal. Askush nuk po e vë në dyshim legjitimitetin e lëvizjeve të kryeministrit Kurti. Ato janë, por është bërë, është çështje e asaj se çfarë Kosova duhet të jetë në të ardhmen. Western politics, or it do të jetë një krah i politikave të perëndimit apo do të ketë një nivel sovraniteti. Këto çështje janë shumë të rëndësishme. Në Serbi nuk kemi një pikpamje të qartë për atë që do të ndodhë. Në këtë moment, gjërat që po ndodhin në Ukrainë, në lindjen e mesme, gjithë këto veprime të dhunshme po e bëjnë Serbinë një çështje të rëndësishme sa i takon sigurisë për perëndimin, ndërkohë që Kosova nuk ka të njëjtën peshë. President Vučić, how to solve Kosovo issue with the at north with the bringing back this ata nuk presin që presidenti Vučić ta zgjidh çështjen e veriut të Kosovës duke dërguar policinë e tij. That it was a mistake when he tried to ishte një gabim atëhera kur ai u përpoq të bënte diçka në veri të Kosovës në vitet sikur se ndodhi në vitet 90 në Bosnjë dhe Kroaci ta bëj popullatën lokale që të ndihet dhe që një pjesë e kësaj popullate të vendoset mes qytetarëve të Kroacisë apo Bosnjës dhe policisë serbe dhe të nisë negociatat. Në negociata krijohet një shtet përfaqësues i Serbisë në një territor për të pushtuar. Dhe ky është dhe rasti i Banjskës. Sot kjo nuk është e mundur, por ideja e regjimit në Beograd është ta kthej kohën pas, të krijojë situata në koordinim përpara Banjskës. Kjo nuk është e mundur dhe kryeministri Kurti po përpiqet të vendosë pushtetin e Prishtinës në të gjithë territorin e Kosovës. Por kjo ndërhyrje e kryeministrit Kurti, ndjesë që ndërpres zoti Çanak, a ka kosto në raportet e tij me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermaninë dhe Francën, por dhe vendet e tjera aleate të Bashkimit Evropian? That is a question for him. Për këtë duhet pyetur ai. Personalisht mendoj se ai po përpiqet të bëjë diçka për njerëzit që e votuan, atë që njerëzit presin prej tij. Që të ketë përfunduar pavarësinë dhe sovranitetin e Kosovës. Dhe kjo detyrë është diçka të cilën
for some future negotiations e cila blokon të gjitha hapësirat për negociatat të mëtejshme me Beogradin. Western diplomats diplomatët perëndimor duan që gjatë gjithë kohës të kenë më shumë karta, më shumë opsione në duart e tyre për të menaxhuar marrëveshjet. Veprimet e Kurtit po ja u merr me veprimet e tij Kurti po ja u merr kartat që ata kanë në dorë. Sepse çështja është, a është Kosova shteti i pavarur apo jo? A njihet sovraniteti i saj apo jo? Dhe kjo është arsyeja pse mendoj se administrata e Kurtit po përplaset me aleatët perëndimor, jo për diçka fizike, po për shkak të diplomacisë taktike që ka zgjedhur të bëjë me Beogradin. Zoti Çanak, doja t'ju pyesja, si i pati ju ato 7 pika që prezantoi presidenti Vučić vetëm pak ditë apo brenda një dy javshi më herët, për sa i përket qëndrimit të Serbisë zyrtare dhe të tij si president në raport me çështjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, ku ai u fokusua kryesisht tek veriu i Kosovës? Well, as I say, that si kurse tash, his attempt to bring clock back. Ai është i tunduar që ta kthej kohën përpara banjskës. Dhe kjo është e pamundur. Të gjithë i pamsh se cilat ishin 7 pikat. Ajo është vetëm një listë dëshirash dhe jo ndonjë gjë imponuese. E përmendëm në hyrje zoti Çanak, deklaratën e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Christopher Hill. Ndërkohë që në Kosovë dhe në Serbi, pra në Ballkan, është krijuar përshtypja që kemi të bëjmë me dy ambasador me tejet eksperiencë, por duket sikur i përkasin dy shteteve të ndryshme dhe jo një departamenti amerikan të shtetit në gjuhën që artikulojnë ata. Zoti Hovenier për situatën e brendshme politike në Kosovë dhe ambasadori Hill për situatën e brendshme në Serbi. Cili është opinioni juaj për këtë, nëse mund ta quaj, kontroversialitet? Mr. Hill organized Zoti Hill organizoi vite më parë, rreth 2 vjet më parë, that is a delivery of ammunition from Serbian arms factories to Ukraine. Dorëzimin e fabrikave të municioneve tek Ukraina, fabrikave të municioneve serbe. Dhe kjo është një fitore diplomatike për ambasadorin Hill. Ndaj nga ky këndvështrim, ai nuk kërkon ta zbuloj këtë fitore që tregon se Serbia po i dërgon municione rregullisht Ukrainës. On other aspects of Serbian politics. And that is the reason dhe kjo është arsyeja përse mendoj se Zoti Hill ka një opinion të mirë, opinion pozitiv për regjimin e Vučić, krahasuar me diplomatët e tjerë. Edhe një pyetje fare shkurt. Ju e përmendët pak më herët zoti Çanak faktin që në nëntor, në fillim të nëntorit do të zhvillohen zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një pyetje që doja opinionin tuaj shkurtimisht dhe të drejtë për drejtë si gjithmonë. Përse është krijuar përshtypja që në Republikën e Serbisë mbështesin kandidaturën e presidentit Trump? Qytetarët në Serbi janë të helmuar përmes medias në 40 vitet e fundit.
Në 40 vitet e fundit, media krijoi tek opinioni publik imazhin se Serbia është e rrethuar nga armiq dhe se të gjithë popujt në botë, përveç ati rusë dhe ndonjë tjetri, janë kundër Serbisë they are trying to destroy Serbia. Dhe po përpiqen ta shkatrojnë atë. Kjo është një koncept copy-paste i mekanizmave të propagandës ruse. Mbështetja për Trump vjen nga organizatat pro-Putin dhe persona që janë në ndikimin e influencës e propagandës ruse. Dhe natyrisht është sepse Trump premtoi tërheqjen e Shteteve të Bashkuara nga NATO. Dhe nëse Shtetet e Bashkuara nuk do të jenë në NATO, nuk atëherë trupat ruse do të ishin në kanalin britanik. Pasi askush nuk do të ishte në gjendje të ndalonte makinerinë ruse të luftës. And now you have a completely different situation. European Union understands Bashkimi Evropian e kupton it must be ready to defend se duhet të jetë gati për të mbrojtur Russia për ballë Rusisë dhe tani fitoria, një fitorie e Trump do të minonte këto përpjekje të Evropës për të qenë aftë për të vetë mbrojtur. Kjo është arsyeja përse to be very precise. Për të qenë saktë, grupet profashiste në të gjithë Evropën janë në anën e Putin dhe në anën e Trump. Nuk është askush që mbështet vetëm Trump dhe jo Putin, apo Putin dhe jo Trump. Ndaj dhe shumica e qytetarëve në Serbi mbështesin Trump. E qartë. Por kjo është pjesa e zëshme e opinionit publik. Ajo pjesë e heshtur e opinionit e mendon komplet ndryshe. Zoti Çanak, shumë faleminderit sinqerisht për kohën dhe opinionit e drejtë për drejta që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Ju jam shumë mirënjohës. Të nderuar shikues të Euronews Albania, pas kësaj interviste ne shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në emisionin Balkan Talks në pjesën e dytë të tij. Unë kam kënaqësinë që të kem në studio ambasador Roland Bimon, një personalitet i diplomacisë shqiptare, ish ambasadori i parë i Republikës së Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, ambasador në Hungari, Holland, i dërguar në Kombet e Bashkuara dhe në Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, ish sekretar i përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme. Ambasador, karriere jashtëzakonshme. Falenderoj që erdhët në studio. Faleminderit për vështesën. Ndërkohë, në lidhje direkte nga Prishtina, unë kam kënaqësinë që të kem ish ambasadorin e Republikës së Kosovës në Poloni dhe në Çeki, aktualisht kryeredaktori i radiotelevizionit 21, zotin Arber Vllahiu. I dashur Arber, falenderoj që jemi bashkë. Faleminderit shumë për ftesën, Franco. Ndërkohë, në lidhje direkte nga Suedia, është doktor Armen Begaj, lektor në Universitetin e Uppsalas, në Departamentin e Kërkimeve për Paqe dhe Konflikt. Armen, të falenderoj që jemi bashkë. Faleminderit për ftesën. Ambasador, doja ta nisja me lajmin e fundit. Në një aktivitet organizuar në Beograd, ambasadori i Shteteve të Bashkuara Christopher Hill, por edhe ambasadorja e Bashkimit Evropian në Beograd, Emanuele Gjufre, nënvizuan një fakt. Definitivisht, Serbia e ka kthyer timonin drejt perëndimit. Optimiste apo realiste? Ndërkohë, në një shkrim që botohesh në gazetën Der Standard në Austri, lidhur me takimin e ministrave të jashtëm në Berlin, para dy ditës që u takuan me ministrin e jashtëm të Gjermanisë, citohej Dan Server të thoshte që të gjitha lërat që bën Vučić janë mjegull dhe të gjithë do ta kuptojnë që ai
i ka vetëm për opinion publik dhe kursi i tij është drejt Moskës dhe drejt Kinës. Pra, nuk ka asnjë të themi formulë që të vërtetoj se cili është kursi po apo jo. Kam përshtypjen që të gjithë duan ta tërheqin në veten e tyre dhe natyrisht Chris Hill është një diplomat i jashtëzakonshëm, të gjithë të mbajmë mend që ka qenë aktivizuar në ekipin e Holbrookut në 1999 në kushtet kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën atë ndërhyrje të jashtëzakonshme për çlirimin e Kosovës nga forcat serbe dhe më pas për pavarësinë. Problemi që kam parë unë tek një libër që ka shkruar ambasadori Chris Hill me titull në linjën e frontit të diplomacisë amerikane, diplomati në linjën e parë të frontit, flet shumë pak për kohën e tij në Shqipëri, por flet pothuajse mjaftueshëm me një gjuhë gati edhe letrare të pasur. Për momentin e tij të parë kur fillon karrierën si diplomat i dërguar nga Departamenti i Shtetit në Beograd si sekretari i tretë i ngarkuar me çështjet ekonomike dhe atje gjen Lawrence Eagleburgerin si ambasador. Një nga legjendat e diplomacisë amerikane dhe nga sa kuptohet çfarë shkruan Chris Hill atje, qysh atëherë ka qenë shqetësimi i madh i Shteteve të Bashkuara të Amerikës se si çfarë pozicion do të kishte Jugosllavia e asaj kohe. Dhe gjithë përpjekjet e Eagleburgerit bëheshin për ta mbajtur titullin sa më afër. Ai duket sikur vazhdon e njëjta lojë me Serbinë. Dhe faktet e fundit tregojnë goxha në favor të asaj që kanë deklaruar dje par dje ambasadori Chris Hill dhe përfaqësuesi i Bashkimit Evropian. Sepse po të shikosh, kanë dalë të dhënat që serbët i kanë shitur izraelitëve gati 26 milion dollar armatime si vjet në krahasim me 1 milion e gjysmë euro që ka qenë vitin e kaluar. Saktë. Ana dhe i japin armatim Ukrajinës ende nuk dihet në çfarë mase, po ka disa veprime që të thuash e justifikojnë deklarimet e Chris Hillit dhe të ambasadorit. Nga ana tjetër, jo pa qëllim përmenda dhe Dan Servin që thotë mos u gënjeni nga loja e Vučić sepse vazhdon lojën e tij. Arber, doja të të pyesja si një gazetar që nuk të shpëton asgjë. Si e lexove këtë deklaratë? Është më shumë në kuadrin e përpjekjeve siç e shpjegoi ambasadori apo ka gjëra konkrete që realisht po tregojnë që Republika e Serbisë ka filluar të anoj disi? E para, Franco, kjo nuk është deklarat e pare dhe ambasadorit Hill që të thot një gjithë të tilë, pra po kjo ishte e sonte dhe përputet saksisht me titullin dhe me idene këti emisionit të sonte në Euronews Albania dhe të tipu sëshrisht. Më duhet të themë se detyr e ambasadorit Christopher Hill është që ta parafroj Serbin, në fakt Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me Serbin. Dhe detyrën e ti për bënë në një mënyrë në jashtëzakonisht të mirë. Të paktën në aspektin verbal ose në aspektin propagandistik, të shuhet edhe kështu. Ambasadori Hill ka patur në një formë të drejtë, kur thotë që Serbia po parafrohet pak a shumë me perëndimin, në një kuptim. Vetëm kur bëhet fjalë për ato që thuhet tjetë në bështetëse edhe drejt për drejt e luftës Ukrajinës, pra përmes një numri apo përmes një sasije të madhe të armatimit dhe të municionit. Këtu mund të ketë të drejt. Por në anë tjetër, duhet të shohim edhe një aspekt tjetër. Nuk është Serbia jo e cila do të heshtor nga Rusia kashlet. Nuk është Serbia duke u këthyër nga përëndimi, pse Vučić pas ka vendosur që ta këtej Serbin nga përëndimi papritmës dhe të harroj ato që ka bërë Rusia ose që farë bënë Rusia për të. Në fakt, në qoftë se do të shihja më tel ose do të hyja më tel, ka sondazhe në Serbi që të regojnë se Serbët sot, për dalim prej disa viteve më parë, më tepër e mbështesin Rusin ose një lidhje me Rusin se sa me Bashkimin Evropian. Në qoftë se do të bëja krahasimet e tjera, ose në Serbi sot ka dhe forca të tjera të cilat janë drejt për drejt të lidhura me Rusin. Në qoftë se do të futesh edhe më thellë, janë zyrtarë të shtetit sërbë, ose zyrtarë të qeverisë sërbe, të cilët ose udhtojnë, ose kanë qenë në kontakte të drejtë për drejta, ose me kabinetin e Putin, ose me vetë Putinin në zyrën e ti. Po. Pra, ndoshta nga një aspekt, Christopher Hill do të donte që të shifte Vučićin si një tito, të ri, apo ndoshta edhe vetë Vučić do të donte që të shifte veten si një, të quaj një tito i ri në Ballkan.
Por megjithatë të gjitha veprimet e zotit Vučić, qoftë në skenën e brendshme politike serbe, qoftë në raport edhe me Kosovën, qoftë raport edhe me Ballkanin Perëndimor dhe përgjithësi, nuk janë të natyrës apo të politikave që ka vëdhëcur Tito si dikur bota e paangazhuarve. Armand, doja që ta vazhdonim bashk. Janë intensifikuar gjatë 2-3 muajve të fundit përpjekjet e Perëndimit për ta tërhequr gjithmonë më fort Serbin nga të gjitha dimensionet. Së fundmi ishte ndihmës sekretari amerikan i energjetikës që nënshkroi marrëveshje për investime strategjike në 10 vitet e ardhshme. Më përpara ti ishte presidenti Macron që nënshkroi marrëveshjen për blerjen nga ana e Serbisë të avionëve ushtarak Rafale dhe më herët ishte kancelari Scholz që nënshkroi marrëveshjen që njihet tashmë për litiumin. Pra duket si përpjekje të përqendruara për ta tërhequr me çdo kusht Serbinë dhe për ta shkëputur atë nga kthetrat e Rusisë. Po, Franku, këtu përmend shkurtimisht edhe Jugoslavia e kaluara dhe raportet e disa shteteve perëndimore me Jugosllavinë të hershme. Dhe nëse shikojmë mbrapa, me vërtet, historikisht, si që dim, edhe këtë duhet ja përkujtojmë vetë vetës, ta vendosim këtë situatë në një perspektivë. Perëndimi, dhe si të mos shtete si Franca, Italia, por në një farmase edhe Britania e Amerika drejtiku, kanë patur një qëndrim mjaft liberal, si që dim, ndaj Jugoslavisë. Këtu përmend edhe ai roli i liderit patërshëm të Jugoslavisë Titos në mes Perëndimit dhe lëvizjes së të painkuadruarve. Jo vetëm një qëndrim liberal, por edhe një traditë, një misie mjaft jetë gjatë. Dhe nëse e bëjmë një krasim të shkurt, në fakt misia e këtyre shteteve me Jugoslavinë dhe tashti, edhe pse është jo fair, po me gjithat Serbinë si një farë trashëgimtare kësa Jugoslavije, ashtu të pak nësi si që jetë nga perspektiva tyre, është diku një shekull e gjatë, ndërsa raporti armisor, armisia në ndërmjet vendeve përëndimore dhe Serbis, është diku 10-15 vite e gjatë. Në kuadrë të një në rafshën e marrëdhënieve ndërkombëtare, është plotësisht e kuptueshme që shtetet perëndimore të prira nga shtetet bashkuarët Amerikës kërkoj një parafrim të sërishëm me Serbinë. Dhe këtu në fakt nuk ka asgjë të palogjikshme dhe kjo plotësisht sqarohet edhe justifikohet edhe për arsye të marrëveshjeve për energji, blerja e aeroplanëve dhe marrëveshja për litium me Shqipërinë, me Francën dhe me Gjermaninë respektivisht. Dhe më thënë këtu nuk shon një kontradikt në vetë vete, se dheri në qmas këto shtete do të arrinë të shkëpusin njëherë për gjithmonë Serbinë, si poplën e saj, si leadershipin politik të saj nga përqafimi e me arriun nga Rusia. Këtu kam dyshimet e mija serioze, nuk besoj që kjo do të arrihet, për arsye se, si që dim, në fakt, miqësia ruso-serbe është edhe më e thellë, edhe më e gjatë, jetë gjatë se sa miqësia mes Jugoslavisë dhe Serbisë me këto shtetet perëndimore. Por I think në fund vetëm të potencoj, po ashtu se këtë kjo, çka është duke ndodhur mes Serbisë dhe shteteve perëndimore, në fakt nga perspektiva Kosovës nuk duhet të tingëlloj si shkurajuese, nuk duhet të tingëlloj si zhgënjyese për ne, ka detyrat tona që ne duhet i kryjmë dhe një parafrim i shteteve perëndimore me Serbinë nuk do të thotë domosdoshmërisht largim i shteteve perëndimore nga Kosova. Po për këtë besoj që do të flasim. Po, pikërisht, do të flasim më tutje. Falenderoj. Ambasador, doja anën tjetër të medaljes pas këtij pas tyre tre opinioneve. Ndërkohë që të gjitha këto marrëveshje nënshkrueshin njëra pas tjetrës dhe Beogradin e vizitonin peshat më të rënda të politikës globale, Aleksandr Vulin, numri 2 i qeverisë në Beograd, vizitoi Moskën, takon presidentin Putin, çel negociatat për marrëveshjen e re për gazin që do të rinovohet në muajin mars. Ndërkohë, ministri i brendshëm Ivica Dačić viziton Kinën. Pyetja ime për ju, në bazë të eksperiencës dhe ekspertizës tuaj, a edhe nëse do Serbia, a mund ta lejoj Rusia proksin e vet në Ballkan që të dalë nga duart, nëse mund të shprehem kështu?
Në qoftë se më lejon t'i kthehem për një minutë temës së pyetjes së mëparshme, mbasi edhe morëm disa spunto nga bashkëbiseduesit. E para, duhet të mbajmë parasysh, mendoj unë, ose të paktën unë në mënyrën se si shikoj gjërat, është që shtetet kanë interesa, shtetet nuk kanë miqësira, nuk kanë dashurira. Dhe në këtë këndvështrim, në një moment caktuar, në qoftë se Serbia peshon më shumë dhe intereson më shumë Shtetet Bashkuara të Amerikës, ata që e goditën në para 20 vjetësh, ata dhe e marrin në prerën e tyre sot, mjafton që shikojmë Japoninë apo edhe shumë të tjerë. Drejt. Edhe Gjermaninë Perëndimore që bombardimi Dresdenit apo Nagasaki, Hiroshima etj. Sot janë aleat. Domethënë duhet të shikojmë që shtetet kanë gjithmonë interesat. Për sa i përket krahasimit Jugosllavi apo Serbi, të kemi parasysh që krahasimet përdoren gjithmonë për të kuptuar më mirë çfarë duam të themi, por në asnjë rast nuk mund të ketë përsëritje të njëjtave situata, siç ton rusët për Krimen me që e krahasojnë me Kosovën. Këto janë qëllimisht të ngatërrojnë pozicionin, sepse çdo rast ka atë karakteristikat e veta. Dhe nga kur ne i përdorim si krahasimi, përdorim për të bërë më të qartë çështjen, për audiencën elementet e veçanta të saj, për të modeluar, për të thënë. Jo, është qartë. Nga ana tjetër, për ta përforcuar edhe një herë pse për momentin pritet aq shumë për afrimin e Vučić me Perëndimin dhe deklarata që juve përmendët në hapjet e emisionit, është që ka dy momente të tjera që mua më dolën nga mendja në rrugën e parë. Vučić takohet me Netanyahu në kushtet në OKB, në kushtet kur vetëm dy udhëheqësit janë takuar me Netanyahu në OKB, Vučić dhe Rama. Në kushtet e izolimit që po kalon Izraeli ndërkombëtar në sotme. Dhe tjetër ka Vučić, të thuash, ka marrë një lloj garancie nga Shtetet Bashkuara të Amerikës që ata nuk do ta përkrahin opozitën. Tash sidomos opozita që është e përfshirë në kundërshtinë e minerës së litiumit, për problemet e tjera të tjera. Dhe ai si thuash i ka shpallur edhe ngrohta në farë mënyrë, nuk bëhet aq merak se kush po e kundërshton brenda vendit, sepse të themi, ka akaparuar, për ta thënë një çik më pakëndshëm, ka blerë mbështetje përmes shitjes minerave dhe të blerjes së avionëve Rafale. Nga ana tjetër, për ne, jashtëzakonisht e rëndësishme është fakti që ajo që ndjehej unë në muajin e fundit apo dy muajt e fundit, ose më saktë, që nga unë e quaj skandalat që ndodhin pas marrëveshjes Ohrit, më thashë. Marrëveshjes së Ohrit. Kur doli e tham dhimbte dora, nuk e firmosa, domthonë dhe Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkimi Evropian të toleruan. Po, Josep Borrell thoshte, isha unë atje dhe mora vesh unë marrëveshja është, por mërsisht se nuk është firmosur dhe nga Washingtoni thoshin që përderisa thot Borrell që ka marrëveshje, do thotë që ka marrëveshje, në fakt serbët asnjëherë nuk kanë pranuar që ka marrëveshje. Me këtë duhet po i bie gjatë për të dalë një konkluzion. Që Vučić mjeshtrisht ka arritur të sfumoj kushtin që ka qenë deri para 6 muajsh i plot. Pa njohjen e Kosovës nuk ishte e çuri përpara të Serbisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Sot kjo gjë ose nuk përmendet fare ose sa herë që vjen rasti për të përmendur sfumohet nga gjithë liderat e Bashkimit. Ose është konjunkturiale dhe do përmendet në kohën e duhur. Ose me plotësisht dakord, po për momentin jemi në fazën që kjo është nuk është në temë të dialogut. Për sa i përket vulin në Rusi, Dačić në Kinë, detyrojmë t'i kthejmë prapë Dan Server që thotë mos u gënjeni nga çfarë bën Vučić apo Serbia. Pra ju e keni bindje. Kam përshtypjen që politika e Serbisë nuk përcaktohet nga Vučić. Ne kemi marrë pak mënyrën perëndimore të analizave ku drejtohemi Vučić, Putin, Rama. Në fakt janë shtetet. Shtetet vërtet që kanë një individ në krye në një moment caktuar, po individi mund të ketë influencë mbi politikën që ndjek shteti, po nuk e ndryshon dot, sepse shteti në fund të fundit, qoftë ky komunist siç ishte, nëse ju kujtohet, Kina dhe Bashkimi Sovjetik ishin dy shtete komuniste në 1968-ën, po u futën në luftë me njëri tjetrin. Pra ideologjia nuk i pengoi që të hynin në luftë. Dhe sakt. Edhe sot nuk ka rëndësi, edhe po mos ishte Putin në krye të Rusisë, situata do ishte e ngjashme në mos 2.0. Dhe Vučić në raportet që ka me Kinën dhe me Rusinë, edhe unë besoj në atë që tanë, kam përshtypjen edhe bashkëbiseduesit, që është shumë e vështirë që Vučić të ndryshoj kurs edhe të jetë në anën e Perëndimit. Vetë organikisht, Serbia, historia e saj, të jetë e bëjnë që të jetë goxha nga linja. Ndërkohë, ka element të shumë të çuditshëm që unë nuk di që në Serb të emigrojnë në Rusi apo në Kinë, gjithë emigrojnë në Austri e në Gjermani. Kjo është bërë tashmë batutë edhe meme. Pikërisht kjo fjali e juaja, sepse është vërtet të gjithë shkojnë në Perëndim. Në qofë se ti si popull, ke kaq lidhje shpirtërore, vlazërore, fetare, etj. Bërëm, se kur vjen puna politikisht,
jenë një andë, përstaj ekonomikisht, apo demokratikisht lidhesh me atë. Arber, doja opinionin të në pikërish për të njëjtën çështje që ne po diskutojmë. Ju keni qenë ambasador në Poloni dhe Çeki fare pran ariut rus, si që përmëndi Armendi pak më herët. Ky ari rus me putra dhe mdhaja dhe të gjata do të toleroj një distancim të mundshëm të Aleksandr Vučić? Në parantez, Nenad Çanak që kisha tëftuar pak më herët, fjalin parë tha, rusët edhe mund të vrasin Vučić në rast sa i del nga objektivi i tyre i politikë bërjes. Unë nuk do të prisja që zoti Çanak thoshte diçka tjetër. Unë vlerësoj zoti Çanak, por si se është një prej politikanëve të quaj kështu liberale dhe demokrat në Serbi. Por zoti Çanak i takon një pakicë shumë të vogël në Serbi, që kanë një mendim të tillë dhe mendim të kristalizuar, të quaj për gjithë skenën politike në Serbi dhe atë se çfarë përdojë. Ka të një të kthejmë të një pjesë tjetër që ka të bëjë me interesat, është fakt që shtetet kanë interesat e tyre, dhe është fakt se edhe shtetet e bashkurat të Amerikës, përsosërisht Gjermania dhe Franca, do të mundohen që gjenë zidet e tyre të interesave. Është fakt se Serbia ka përafruar vetën edhe me përëndimin për shkak të interesave të përëndimit, edhe kjo është të vërtet. Por ka vetëm një gjenë në këtë mes, sepse interesat janë përputhur në një moment kur neve në është dukur se interesat tona nuk po përputhen me bashkimin evropian, me shtetet e bashkurat Amerikës dhe me Gjermanin e Francën. Interesat tona nuk u përputhën në momentin kur neve kërkuam që nga bashkimi evropian dhe shtetet e bashkurat Amerikës të bëjnë trysnimet madhe ndaj Serbisë për gjetur një zgjidhje. Tani le të jemi sinqertë. Serbia mund të mos e pranoj edhe marrëveshjen e Ohrit, mund të mos e pranoj edhe marrëveshjen e Brukselit. Serbia është në tavolinën e bisedimeve. Dhe Serbia ka bërë marrëveshje me Kosovën. Çfarë do lloji që të jetë ajo? Është marrëveshje me Kosovën. Në çështë është nënshkruar ose nuk është nënshkruar. Është çështje për cilën do të flasin në vetë ata të cilët janë lehtësues të procesit të dialogut. Ktu kam një pyetje për ne, domethënë problemi nuk është në qoftë se Serbia mund të ketë nënshkruar ose s'mund të ketë nënshkruar një marrëveshje të tillë, është qëfar pranuam ne dhe si e pranuam ne një marrëveshje të tillë, dhe qëfar deshëm neve me një marrëveshje e cila në një farë forme nuk përmend njohjen e drejt për drejt reciproke mes të dyja vendeve, por në një farë forme i jap të drejt Kosovës që në një mënyrë të njihet de facto dhe ajo ka një kuptim të njohjes të pavarësisë Kosovës. Pra rrugës për para të cilën nuk dhe të pengon të Serbia. Neve në një moment caktuar kur u acaruam me bashkinë ndërkombëtare, neve menduam që bota tani nuk në atosë sepse është këthyër litiumet në Serbi dhe është këthyër interesave të sajtë ngushta. Por bota nuk është çështje dashurisë, dhe shtetet nuk funksionojnë në atë mënyrë. Shtetet funksionojnë aty ku e shohin interesat e tyre dhe interesi edhe shteteve të bashkurat Amerikës dhe bashkimit evropian. Dhe posaçërisht Gjermanisë dhe Francës është aty ku e shohin interesin e tyre të drejtë për drejtë. Tani në qovë se neve ishim, duhet të kuptojmë një gjë, në Balkan, Serbia është vendi më i madhë, ose tregu më i madhë, i në krahasimin të gjitha vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Dhe si till ka edhe çfarë t'i ofrojë edhe Bashkimit Evropian edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tani ndodhi që ka litiumin, nuk e kishim ne, e kanë ata. Tani Shqipëria ka turizmin, që është një fatmirësi dhe është fakt. Por ka shumë gjëra të tjera të cilat e lidhen edhe politikën e një shteti me interesat dhe me vendet që kanë interesat caktuara. Po. Letë jemi sinqert, në kohën kur Vučići nuk po them se bindi bashkinë ndërkombëtare që të futet në Serbi. As nuk po them se këta u bashkinë ndërkombëtare nga vetja. Unë po them që Vučići diti të shfrytëzante një moment caktuar e posaçërisht kur u lëndua fort për atë që e bëri në Banjsk në vitin e kaluar, së bashku me grupin e tij që e futi brenda Kosovës dhe përmes strukturave para ushtarake të Serbisë, por diti që në një moment të caktuar ta kthente situatën në favorin e tij dhe të Serbisë. Ne nuk arritëm
që këtë politik për çështje më shumë të quaj ndoshta konceptuale, ndoshta për interesa më të vogla se sa që ishin interesa shtetërore, nuk arritëm që ta kthejmë dhe ta mirëmbajmë lidhjen me pasin ndërkombëtare. Oh. E tani neve po e paguajmë këtë çmim, po flasë për Kosovën. Unë nuk po flasë për raportin e Kosovës me Shqipërinë, për arsye se edhe këtu këtë qalojmë. Edhe është për çështje protagonizmash, dhe nuk ka të bëjë me asnjë politikë tjetër, as me çështje politike shtetënore, as me çështje politike tjera. Ka të bëjë me protagonizma të dy njerëzve të cilët kanë egot e tyre dhe të cilët mund të shtyhen përpara. Por esencialisht neve humbëm rrugën për shkak se të tjerët e shfrytëzuan momentet e caktuara. Okej, të nderuar shikues të Euronews Albania, ne shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe më pas do të kthehemi për të diskutuar për raportet e qeverisë së Kosovës me faktorin ndërkombëtar në këtë periudhë vërtet të rëndësishme politike dhe diplomatike. Mos u largoni vetëm pas pak sërish në Euronews Albania. Të nderuar shikues, jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Euronews Albania. Doja të lidhesha me Stockholmin, ku është Armendi, për ta vazhduar. Armend, pasi ti e preke këtë çështje që ne po diskutojmë i pari. Ndërkohë që e sqaruam raportet e perëndimit me Serbin, mua më tërhoqi vëmendjen një deklaratë e kryeministrit Kurti dhënë televizionit polak dhe televizionit Bloomberg, ku ai thotë dhe citoj: "Shpresoj që gjatë mandatit aktual të Komisionit Evropian, Serbia do detyrohet të zgjedh mes një federate despotike ruse të presidentit Putin dhe demokracisë, pluralizmit politik, sundimit të ligjit dhe të drejtave të njeriut. Lidhjet e Beogradit me Moskën nënvizojnë tensionin e vazhdueshëm midis Kosovës dhe Serbisë, e cila mban qëndrim agresiv ndaj Kosovës." E lexova sepse pak a shumë kjo është qasja që ka kryeministri Kurti, që nëpërmjet Serbisë shikon edhe qëndrimin që mbajnë perëndimorët ndaj saj. Po, nëse nuk gabom, jeni duke ju referuar një intervistë me Bloomberg, po, që kryeministri Kurti e dha nga Polonia. Po kështu, kohëve të fundit kemi parë deklarata të një pasnjëshme nga qeveria Kosovës, që i drejtohen kryesisht qendrave vendimarse të perëndimit për t'i përkujtuar këto qendra se çfarë regjimi autokratik është duke sunduar në Beograd dhe në krasim me Kosovën se sa poshtë në rang listën e vendeve më pak demokratike është Serbia në krasim me Kosovën. Dhe kam fjalën, e kam përshtypjen se është duke u bërë pak e tepërt ky përkujtim që ne jemi duke ja bërë perëndimit, për arsye se SBA-t, Bashkimi Evropian nuk ka nevojë për një përkujtim të vazhdueshëm nga ana jonë, që tu tregojmë atyre se sa më demokratik jemi ne në krahasim me Serbinë. Unë besoj që ne duhet të koncentrohemi në punët tona dhe mos të tërheqim këso paralelesh të vazhdueshme, për arsye se mund të tingëlloj paksa edhe irrituese. Nëse më lejohet vetëm shkurtimisht të flas për raportet që ne jemi duke ndërtuar me aleat. Pikërisht. Nëse shikojmë vetëm vizitat e fundit të këtyre dy javëve të fundit të presidentes Osmani dhe të kryeministit Kurti në SBA në New York gjatë këtyre dy javëve të fundit, e shet një skizofreni të qasjes sonë. Në varësi nga jo sa jemi duke folur për presidenten, apo jemi duke folur për kryeministrin. Në rastin e kryeministrit, kryeministri Kurti u takua me Margatën, pati një ligjerat në Yale University, është shumë mirë që ka një ligjerat në Yale University, po me gjithat, ajo është një ligjerat në një universitet. Nuk është takim me vendimarësit kryesor Amerikan. Pastaj pati një vizit tek artistët që shqiptar, kosovar, që punojnë dhe jetojnë atje në New York, dhe pastaj pat diku sipas vetë lajmërimit të kryeministit Kurti, pat pesë takime me ndihmën e sekretarin e shtetit O'Brien, Lajçak dhe me disa të tjerë. Duhet të nënvizohet këtu fakti që këto takime me Sadiun kanë ndodhur në objektin e ambasadës apo konsulatës së Kosovës atje. Dhe më thënë, jo në ndërtesat në objektet e këtyre e Nikoqirëve Amerikanë. Që do të thotë? Presidentja,
Në anën tjetër, prezidenti Osmani, nëse me lejohet, pasaj do të përmbylli, pati takime me mërgatën, po tjetër mërgatë, në Federata Batra në këtë rast, pastaj u mirë prit në Akademinë Shtarake West Point, pati një takim me Clintonët, pastaj pati takim me kryesheven e korporatës e sfidave të mjedhjeçarit, me ndihmë me sekretarin amerikanin Daphne Rand, po ashtu edhe me O'Brien, në zyrat e tyre, me sa e dijon, si dhe me ambasadorin Carpenter, drejtori lartë për Evropë në Këshillin për Sigurinë të Lartë në Shtëpinë e Bardhë, si dhe natyrisht me vetë presidentin Biden në Shtëpinë e Bardhë në samitin për Ukrainën, bashkë me lider të tjerë nga bota. Po dua të them se këtu ndryshën nga 15-20 vitet e fundit të politikës së jashtme të Kosovës, kemi të bëjmë një skizofreni në politikën e jashtme të kosovare, e cila është po simbolizohet në njërën anë nga prezidentja Osmani, e cila i ka dyert, vazhdojnë të ketë dyert e hapura në krye qendrat amerikane si dhe evropiane, ndërsa është e qartë që kryeministri Kurti nuk e ka të njëjtin qasje në këto krye qendra vendimarse, sikur se ne do të dëshirojmë që kjo të ishte ashtu. Kështu që këtu është një problematikë shumë serioze dhe ne këtu duhet të jemi mjaft vetë reflektuos, mendoj unë. Ambasador, për ta vazhduar aty ku e lar mendi, sepse është shumë e ndjeshme, bile për ta pasuruar, do të thosha deklaratën e zëdhënësit amerikan të Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller, i cili thotë: "Ne besojmë se veprimet e qeverisë së Kosovës her pas here kanë vënë në rrezik mundësinë që ne kemi ndihmuar që Kosova të krijojë. Nëse shikoni që nga pavarësia e Kosovës, ne mbështesim fuqishëm integrimin e plot të saj në komunitetin ndërkombëtar." Unë do këtoshe që në qofë se marim të shkëputura nga realiteti në cilin jetojmë, deklaratet e kryeministrit Kurti janë të përsosura, nuk kanë asnjë të sharë, janë krejt ashtu si duhen dhe synojnë më të mirën për Kosovën. Problemi jo është në realitetin objektiv, të gjitha strategjit që kanë të bëjnë me ecjen për para të shteteve, bazohen në sentencen do arrish atë që mundesh dhe atë që do, sepse ti mund të duhe shumë gjëra, po të kufizojnë mundësirat që ti ke. Në këtë këndvështrim, unë kam përshtypjen që kontradikta që kryeministri Albin Kurti, ose që është krijuar midis Kosovës me krye Albin Kurti dhe Washingtonit apo shpesh edhe me Brukselin, ka të bëjmë me një gjë konceptuale që ka filluar qysh me fillimin e qeverisë Kurti, që ka të bëjmë me mënyrën se si është parë ushtrimi i sovranitetit. Pra, në atë lëvizje që u përfshi dhe kryeministri Rama për të mori anë në përëndimit dhe më akuzohet shpesh të shiqë në vënd që në bishte me Kosovën. Përëndimi ka qeni mendimit që për normalizim në mardhënit, po e interpretoj unë, nuk jem krejt gabim, po qarë kam ndjerë unë deri pare 6 muaj, kam qenë ambasador në Austri, kam qenë pjesë e disa bisedimeve apo informacioneve. Dhe më duket se, kryeministri Kurti ishte i mendimit që njohje sot dhe tani dhe kërkim falje, ndërsa qasja përëndimore ishte duen shvilluar mardhënit që ta rrjet mbas 20-30 vjetës, si Willy Brandt në 7 vjetor të 1970 vjetës, kur shpallin është politikën, ullë një gjunjë për para asaj monumentit të holokaustit në geton e Varshavës, edhe kërkoj falin e emrit të popullë gjerman, po kishin kaluar 20 vjetë. Pra, kjo loj kontradikte, kjo loj sfazimi në kohë, që ndihjet edhe në këtë deklaratë të Kurtit. Ndërkohë që objektivit është po i njëjt, pra edhe përëndimi këtë dojë, që të ketë një pajtim Serbi, Shqiptar, Kosovë, në shfarë dole forme, dhe nga na Kosovës është po i një të gjë. Mënyra se si të shkohet drejtësaj ka produar gjithë friksion. Gjithë, sepse, kjo gjë që po ndodhë, në qofë se të ishte para 20 vjetës, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kishin një qasje tjetër ndaj Kosovës, dhe kjo është e lidhur dhe me lëvizjen e plakave tektonike gjeopolitikës, do më të në krasim me 20 vjetë për para, kemi lëvizje tjerë zakonshme, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë më atë që kanë qenë para 20 vjetës, po të shikojmë se si u larguan nga Iraku, nga Afganistani, dhe reputacioni veç Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian sot në botë nuk është ai që ka qenë para 20 vjetës. Domethënë për këtë nuk po flas unë, po flasin gjithë studiosit më në zonë në botë, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës me qëndrimet e fundit që mbajnë nuk janë më ai poli magnetik i botës me atë soft power që kanë pasur gjatë gjithë kohës, me tërheqjen për respektimin e drejtave të njerëzit e për se domethënë nuk po hyn në gjëra të tjera, po mjafton të them që jemi në një situatë ku bashkëpunimi i Kosovës me Perëndimin është
të ndikuar negativisht edhe nga për shkak të gjeopolitikës, edhe për shkak të sfazimit në kohë të bashkëndimit veprimeve të Kosovës me Perëndimin. Arber, doja që ta vazhdonim bashk, pikërisht këtu ku e la ambasador Bimo. Si mendon që do tjetë kjo ecuri, sepse pothuaj se për dit shohim deklarata, kishte Charles Kupça një deklarat të fort, Daniel Server një deklarat të fort që i bëjnë apel kryeministrit Kurti të reflektojnë në qëndrimin që a imbanda i shteteve të bashkuarat të Amerikës, duke qënë se në këtë fakt që e përmendi dhe ambasadori që bota ka hyrë në real politik, jo më në geopolitik, alianca me Shtetet e Bashkuara është jetike për Kosovën dhe të ardhmen e saj. Kjo është pyetje shumë e bukur, Franco, për kryeministrin Kurti. Për arsye se do duhet që ta kuptonte. Po kryeministri Kurti flet për Bloombergun nga Polonia dhe e ka të vështirë për mediat shqiptare. Ti e di më mirë se unë me që je aty. E kam të qartë dhe ka disa kohë për sëqërisht për tajmë për dy vitet e fundit që nuk ka dhënë asë një intervjis në Kosovë. Po me gjitha të e thash për një arsye, sepse kryeministri Kurti ende më duket sikur nuk e ka kuptuar se cila është real politika. Është lehtë të flitet nga Varshava, është shumë lehtë të flitet nga New Yorku nëpër mediat, qoftë ajo e Bloombergut, qoftë ajo e televizionit polak, qoftë edhe në Associated Press, qoftë në cilindo prej mediave ndërkombëtare, për arsye se mediat ndërkombëtare to sot për sot kanë ushqimin kryesor luftën në Ukrainë dhe atë se çfarë po ndodh në lidhje me mesme. Tani kryeministri Kurti ka gjetur këtë narracion, këtë narrativ, le ta quaj kështu, të përsëritjes se Rusia është ajo e cila po tenton që të bëjë destabilizimin në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor përmes Serbisë, se ka rritur madje edhe shqetësimet e brendshme dhe ato të jashtme se Kosova është në prag të një lufte ose në prag të një shpërthimi të ri të luftës në këto hapësira. Dhe pastaj janë gjëra të tjera të cilat si narrativ e ti janë ndërtuar prej më shumë se dy vjetësh. Pra kjo është ajo, një të quaj, është gjithë armiku dhe të një duhet pa tjetër që të shetë kjo narracion për armikun të cilin duhet të luftojmë të gjithë së bashku, për ndryshe do të na dëmtoj të gjithë. Neve dim se Rusia ka qendrën e saj në Nish, në pjesën jugore të Serbisë. Sakt. E dim që ka mbi 200 vete që punojnë atje. E dim, nuk është e dim neve si shqiptarët Kosovës. E din më mirë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e din mirë edhe Britania e Madhe, e din mirë edhe Gjermania dhe Franca dhe të gjitha vendet të tjera të Bashkimit Evropian. Pra e din të gjithë se Rusia ka qendrat e saj. Ne e dim se Rusia ka provuar që përmes territorit të Kosovës në vitin 2016 të destabilizoj edhe Malin e Zi. Pra ka futur njerëzit e saj përmes territorit Kosovës, pjesës veriorit të Kosovës, drejt Malit të Zi, dhe këto janë fakte të cilat kanë dalë në shtyp. Por ajo që shqetësuese për Kosovën sot, është që kryeministri Kurti nuk e ka kuptuar ende, më duket mua, që real politika nuk luhet kështu se si e luan ai. E para, sepse neve jemi në një pozicion jo fort të favorshëm në raport, sot për sot, në raport me bashkinë ndërkombëtare. Mos harrojmë se ishte bashkinë ndërkombëtare ajo që ndihmoi Kosovën, edhe në vitin 99 që të çlirohet, ishte ajo që ndihmoi Kosovën, edhe në vitin 2008 që të bëhet shtet i pavarur. Tani unë nuk e kam të qartë se çfarë po do bashkinë ndërkombëtare ta zhbëjë pavarësinë e Kosovës. Unë nuk e besoj këtë. Nuk e besoj edhe në raport me Serbinë, se bashkinë ndërkombëtare po kërkon nga Serbia që të tash bëj pavarësinë e Kosovës, por ka një moment të caktuar. Zoti Kurti po provon që përmes ndryshimit të gjendjes, të quaj kështu, përpjekjeve për ndryshimin e gjendjes në teren, të bartë si një pjesë të ndryshimit të proceseve në Bruxelles. Pra të imponoj këtë ndryshim në teren. Pra ndryshimi në teren do të ndihmoj atë në negociatat e më pasme në Bruxelles. Këtë absolutisht, absolutisht. Pra Zoti Kurti po provon që Bruxelles ta kuptoj thelbin e problemit të ndryshimeve në teren për mes mendimit dëgjues së tij. Po Bruxelles nuk funksionon kështu, as Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk funksionon në këtë formë.
Ato nuk funksionojnë me idenë se Zoti Kurti do të mund të ndryshoj në një shkop magjik bashkimin Europian nesër, dhe se zgjerimi po mbar ka vetëm prej shteteve të Ballkanit Perëndimor. Ma lejo të jap vetëm një shembull. Nga gjitha vendet e ish Jugoslavisë, dy kanë qenë republikat të cilat kanë qenë shumë më të avancuara se më të zhvilluara, me qenë se e përmenëm Jugoslavinë në fillim, tani duhet që ta kthej këtë, jo gjithë rrëfimin, por për dy, Slovenia dhe Kroacia. Slovenia është bërë antare e Bashkimit Evropian në vitin 2004, kurse Kroacia 10 vjet më pas. Dhe kjo saksisht për shkak se Kroacia nuk arriti të zinte hapin e reformave dhe ato që kërkoi nga Bashkimi Evropian për të kapur trenin drejt anëtarësimit. Dhe erdhi një moment dhe u përmbyll. Tani Kroacia është e fundit që u fut atje brenda, kaq është muhabeti. Mirë, po neve kemi filluar që ta kuptojmë botën pak më ndryshe, po flas për neve në Kosovë. Dhe botën e shohim ka prizmi ynë, dhe duam që bota të ndryshoj ashtu si shneve duam të shohim këtë botë. Kjo është utopia të cilën e kemi ndërtuar, dhe kjo flenë në veshin e populatës. Tani sa Franco më falë. Flen në veshin e populatës dhe duke qenë se jemi në fushatë zgjedhore, është edhe një motiv më shumë? Absolutisht. Absolutisht, prandaj desha që ta them. Neve jemi në fushatë parazgjedhore, në fakt në fushatën për zgjedhjet e reja që do të bëhen vitin e ardhshëm. Këto janë gjëra shumë të bukura për veshin dhe për sytë e opinionit publik në Kosovë, po shoqërisë të militantëve partijak. Beteja me Serbinë dhe beteja me serbët në pjesën veriore të Kosovës është jashtëzakonisht të bukur për të fituar zgjedhjet. Nacionalizmi dhe rritjet e sentimenteve nacionale janë jashtëzakonisht të mira për fushatën elektorale. Zoti Kurti e do edhe një mandat kaq të fortë sa ka patur tani, ose nëse do ta them më troq, edhe më të fortë se sa kishte deri më sot, për arsye se Zoti Kurti do që ta dominoj skenën politike dhe nuk do që ta quaj ose ta them që ta bëjnë një farë shpërndarje dhe të përgjegjësive me të tjerët e të bashkëpunoj me Bashkinë Ndërkombëtare. Neve i kemi thënë Bashkisë Ndërkombëtare jo nga fillimi, dhe neve do të vazhdojmë të themi jo Bashkisë Ndërkombëtare. Po. Unë po shpresoj se Zoti Kurti do ta kuptoj fjalën që ka thënë ambasadori Hovenier në Prishtinë, dhe të mos e përsërisë se çfarë duhet të bëjnë njerëzit që duan të hynë në Bashkimin Evropian ose në NATO. Kjo është shumë e vërtetë. Ndërkohë, Armand, duke u përgatitur për këtë emision, më tërhoqi vëmendjen edhe një fjali e Charles Kupchan, i cili ka qenë një nga funksionarët më të lartë në administratën e Clintonit dhe të Obamës, më fal, të Obamës dhe të Clintonit, po e kam drejt, në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të tyre, drejtor për Europën, ai është shprehur: ngritja e kryeministrit Kurti kundër Washingtonit dhe shfaqja e muskujve dhe tregimi i një farë autonomie duket se ndihmon Kurtin për të fituar popularitet. Unë e shoh këtë si një lojë dritë shkurtër që mund të jetë dobishme në afat të shkurtër, por është e rrezikshme në afat të gjatë. Në prononcimet e një pasnjëshme të diplomatëve amerikan të ambasadës amerikane, e shohim një farë përpjekje që të bët një diferencimin mes përkrajën së popullit dhe shtetit Amerikan ndaj popullit të Kosovës të njërë non, dhe raporteve që ata i kanë të mira apo të këqia me qeverin e Kosovës. Dhe kjo, natyrisht që është të qëllimshme, kjo me qëllimin që në përmjet ambasadës Amerikanit të përkujtojt popullit të Kosovës se Amerika ka qenë pranë Kosovës në ditët më të vështira dhe do të vazhdoj të jetë pa marrë parasysh vështirësi të komunikimit, bashkëpunimit, bashkërendimit momentale mes Amerikanëve dhe qeverisë Kosovës. Në të kaluarën, ndoshta në këto dy vitet e fundit, ka pasur ndoshta komunikime në mes rreshtash, komunikime gjysmë diplomatike, të një vështirësie të komunikimit dhe bashkëpunimit me qeverinë e Kosovës, sidomos me kryeministin Kurti personalisht, por kohëve të fundit, siç u tha edhe më herët, komunikatat, deklarimet, prononcimet janë zhveshur nga gjuha diplomatike. Nga i gjuhës diplomatike. Dhe me thënë është shumë eksplicite komunikimi tyre në kashi komunikimi tyre dhe qëndrimi tyre sa i përket
çfarë lloj bashkëpunimi kanë apo mungesë bashkëpunimi kanë me këtë qeveri dhe kryes dhe sidomos me Kryeministrin Kurti. Është shumë interesant se në këto vitet e fundit fatkeqësisht në vokabularin, në qëndrimin, në opinionin publik të Kosovës, siç e dini, është përvjedhur një farë qëndrimi a je me ne apo je me amerikanët. Dhe kjo është fatkeqe që kur flasim për politikën kosovare, kur flasim për raportet e Kosovës me miqtan, me aleatën ndërkombëtare kështu, ka ardhur puna deri aty sa që populli në ndërdije duhet të vendose a është me, a do të përkra këtë qeveri dhe këtë kryeministër, apo do të përkra agendën e perëndimorëve, agendën amerikane, dhe në mes rreshtash këtu pikërisht në mënyrë aludohet pikërisht se edhe përkrahja që na është japur neve na është dhënë për disa arsye që nuk janë mjaft komplet të sinqerta, por janë edhe të sinqerta, por është edhe një farë interesi që folën për interesin më herët. Sigurisht që këtu ka interesa, jemi duke jetuar një botë të realpolitikës, siç u përmend edhe më herët, por sidoqoftë tentohet të bëhet një farë zvetënimi i rolit dhe i ndihmesës aleatëve tanë ndërkombëtar, perëndimor dhe sidomos e Amerikanëve. Shteteve të Bashkuara. Dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ta përmendim po ashtu siç Kosova është ka masa ashpërsuese apo ka sanksione të vendosura kundër saj, ajo që nënvizon vendosjen e masave ashpërsuese apo sanksioneve apo izolimit, ajo që nënvizon këtë ton dëshkues, edhe madje të mbeshur nga zhveshur nga diplomacia e zakonshme, është humbja besimit. Këtu kemi të bëjmë një humbje fatkeqe të besimit mes qeverisë së Kosovës dhe miqve ndërkombëtar, sidomos amerikanëve. Kjo është goditje mjaft e rëndë kur bëhet fjalë për humbjen e besimit, për arsye se nuk është vetëm rasti i parë dhe sigurisht nuk do të jetë rasti i fundit që këtë rast diplomatët amerikan, po ashtu edhe Brukseli mund të zihen në befasi nga veprimet që mund të mirren nga qeveria e Kosovës në emër të ushtrimit të sovranitetit dhe ushtrimit të sundimit të rendit dhe ligjit. Duke qenë se jemi në fund dhe para se të të përshëndes Armen, fare shkurtimisht, si e shikon ecurinë e marrëdhënieve të kryeministrit Kurti me aleatët në këto muaj, duke qenë se jemi dhe në fushatë elektorale atje, do të vazhdoj kjo retorike fort dhe kjo linjë që ai nënvizoi për Bloombergu në Poloni, apo do të ketë elemente reflektimi? Sa më shkurt lutem se jemi në fund. Po, kryeministri Kurti në atë intervistë pashtu ceku që sot Kosova është më mirë se sa që ka qenë më parë, në disa aspekte kjo është e vërtet që kemi një shtrirje të sovranitetit në veri, por po ashtu është e vërtet që kjo është bërë me përdorimin e forcave të speciale të policisë së Kosovës, se sa do të jetë afatgjate ky ushtrim i sovranitetit është çështje tjetër. Natyrisht që kur flasim për ushtrim të sovranitetit duhet flasim edhe për marrjen e besimit nga popullata që jeton atje, gjë që ende nuk është realizuar. Nuk ka ndodhur saktë. Mbetet të shihet se a do të ketë ndonjë ndryshim të kursit të qasjes kryeministit Kurti në muajt në vazhdim, dyshoj në këtë, u përmendën në zgjedhjet në vitin e ardhshëm. Dhe natyrisht që fatkeqësisht një gjuhë që deri dikun populiste, nëse përdoret për konsumin e brendshëm popullor, është mjaft ngashnyese për fitimin e zgjedhjeve. Kështu që nuk shoh që do të ketë ndonjë ndryshim të kursit të paktën deri në shkurt, sikundër që nuk shoh që do të ketë ndonjë përparim në këtë dialogun e vazhdueshëm në mes Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles. Po, të falenderoj Armend për pjesëmarrjen dhe për opinionet që ndave në Balkan Talks. Të jam shumë mirënjohës. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë Franco. Arber, doja edhe opinionin tënd shkurtimisht për ta mbyllur sepse kam përshtypjen që e di opinionin tënd. Aq më shumë si gazetar tani. Tani duhet të them faleminderit Franco. Duhet të them shumë shkurt, ka disa momente që përcaktojnë këtë. E para është zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndryshimi apo mosndryshimi i administratës, vazhdimësia e demokratëve apo ardhja në pushtet e Trumpit. Kjo duhet ta përcaktoj shumë mirë edhe marrëdhënien e Kosovës me bashkinë ndërkombëtare. E dyta është se çfarë do të ndodhë në zgjedhjet e ardhshme në Kosovë dhe si do të dalë
në këtë zgjedhje lëvizjeve vendose pra kryeministri Kurti dhe a do t'i duhet që ta bëj një ta quaj kështu një kontrat me cilën do prej partive të tjera politike në Kosovë. Ndoshta do t'i duhet që me dikoj ta qetësoj pak a shumë këtë marrëdhënie me Bashkinë Ndërkombëtare. Ajo që më shqetëson shumë sot në Kosovë është se neve kemi filluar po flas për tendencën apo për përpjekjet për të ndërtuar një anti-amerikanizëm dhe një anti-evropianizëm, që është kjo është e dënueshme. Kjo që mund të ndodhë Kosovës absolutisht po, dhe kjo është gjëja më e keqe edhe këtu ka fajin edhe vetë kryeministri Kurti për një arsye, sepse nuk e ka ndaluar retorikën e këtill dhe këtë diskurs që bëhet kryesisht përmes rrjeteve sociale, që ka nisur nga njerëzit që janë afër tij ose nga ata të cilët janë militantë partisë së tij. Pra këto janë të gjitha gjërat, le ta shohim se çfarë do të ndodhë. Për dialogun nuk e di se çfarë them. Domethënë kjo është një çështje për cilën zoti Kurti ka thënë se është prioriteti i tij shtat, por doli që të jetë i pari dhe unë nuk e besoj që do të ketë guximin që ta ndërpres. Arbër, shumë mirënjohës për kohën dhe opinionet. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Ambasador, kemi 2-3 minuta për të diskutuar. Kjo qasje e kryeministrit kontraston fort me atë të zonjës Osmani, të dy personalitetet janë në ekranin pas kurizit tuaj. Dhe duket sikur ka filluar tashmë edhe një betejë mes tyre. E përmendi Armendin në detaje, kryeministri Kurti me vizita dhe me takime empirike, ndërsa presidentin Osmani u takua me Scholzin, u takua me Macronin, u takua me Blinkenin, u takua me Bidenin, u takua me Kasanov, me gjithë. Problemi është që Kosova është një, pavarësisht se mund të ketë dy krer apo tre apo katër, të cilët kanë qasje të ndryshme dhe një interpretim më i shpejtë i kësaj situate, pa u thelluar shumë, do të ishte që shprehin edhe pagënaqësie për Kurtin duke i dhënë mbështetje një figure tjetër për ta bërë kontrast me atë që nuk janë dakord. Ajo që do thosha unë në mbyllje të këtij diskutimi që kemi është që shumë shpesh ne si shqiptarë e bëjmë foto në situatës nga Tirana ose nga Prishtina. Dhe në mënyrë që të kuptosh se çfarë po ndodh, do duhet të hypësh disa kilometra larg dhe bësh një fotografi nga lart. Në kushtet kur Bashkimi Evropian është në një rrezik eksistencial. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, votat janë me diferencë 20.000, 15.000, 10.000 vota do bëjnë diferencën se kush zgjidhet president. Do të them një shoqëri tetë polarizuar dhe tashti të kenë mendje se çfarë po thot Rëndimo nga Tirana apo qoftë edhe kryeministri Kurti, se nuk do të barazohen, po nuk kemi parasysh se sa pak peshë zen Washington Tiran, Washington Beograd, Washington Prishtinë në rendin e ditës të jetës politike në Amerikë, apo në Bruksel. Qartë. Dhe nëse në 1999 vendimet për Kosovën merreshin në katin e 7 në mënyrë figurative, pra aty kishte zyrën sekretari i shtetit. Sot, me sa di unë, vendimet për Kosovën, Beogradin, Tiranën, merren nga ambasadorët që janë këtu. Lokal. Jo në kuptim se i marrin këta vendimet, po atë zyra që është atje, mbështetet në informacionin që ushqen në ambasada këtu dhe i thot po. Pra, në një farë mënyre, këta punojnë me instruksionet që i shkruajnë vetë, është një term që përdoren në diplomaci, kur i jepet rëndësi shumë postit diplomatik. Që në këto kushte, unë do të thosha që thirrjet, ndoshta janë plotësisht të drejta, se nuk jeni dot asnjë presje që Serbia është Albin Kurti ka shumë të drejtë. Absolutisht që ka të drejtë legalisht. Problemi është që të arrish ke drejta, do që të jesh pak më i organizuar dhe fjala vjen pse mos bashkunohet diçka më shumë me Shqipërinë. Edhe kjo meriton një emision më vete. Ambasador, shumë mirënjohës. Falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Takimi i radhës është nesër në orën 18:00 sërish në Euronews. Deri atëherë nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.